Çdo ditë më tepër në të përditshme dëgjojmë që familje dursake si kudo në vend po largohen jashtë vendit. Ajo se çfarë ofron sot qyteti, duke bërë të ardhmen të paqartë, bën që shumë të zgjedhin të largohen. Një vëzhgim i bërë ditën e premte në zonat të ndryshme të Durrësit tregojnë se shumë biznese kanë mbyllur qepenat. Nga ana tjetër, shumë prona ku dikur kishte jetë kanë dalë në shitje. Kjo i shtohet pjesës së objekteve të haruara prej vitesh që nuk shërbejnë për asgjë dhe janë kthyer në vende mbetjesh. Sot jemi ndalur në disa zona të njësisë administrative që përfshin lagjet me numër 12, 15 e 16. Pamje tregojnë rrugë të tëra me pak lëvizje, tregues të një largimi që ka përfshirë për fat të keq edhe Durrësin. Këtë e dëshmojnë biznese njëra pas tjetrës që tashmë kanë mbyllur qepenat. Po kështu, prona në këtë zonë kanë dalë në shitje.